بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يمت الليبري شيخ البانيت رحمه الله تعالى رث تفسولت لويت ذا ريغولة تي اكمي شتيلوار دتت حديث كو ديسا نيرز تتسلت إمارين جرت الدشمت ذا يكيش كبتين حديثت rreth hadithit të njeriu të verbër e kemi shtjelluar, edhe pse hadithi është i sakt, mirë po hadithi është kundër tyre dhe nuk është pro tyre, pro të vesulit me qenin e Muhammedit a.s. dhe kemi arritur tek disa shtesa që këto shtesa jel shtesa shadhe dhe nuk jen shtesa sahiha që argumenton disa sufijun. Dije thot, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, se në disa rrugë transmitimit të tjera të hadithit të njeriu të verbër, do thot me atë hadithin që e transmitu ma herët, ndersin e kaluar, kanë ardhur dy shtesa, thot. Pa tjetër duhet me sharu se këto jenë shadhe, do thot të çrregullta dhe të dopta, në mënyrë që lexuesi të jetë në dituri, në dieni rreth tyre, e të mos mashtrohet me thënjet e atyre që argumentojnë, do thot argumentet e sakta. Shtesa e parë cila është? Shtesa është e Hamad ibn Seleme, i cili thot se në ka treguar Ebu Gjafer el Hatmi, pas të e thot e sulli zingjirin e ti njëshë me transmitimin e Shu'bes, po ashtu dhe teksti hadithit është njëshëm, përveç që e shkurtoj pak dhe në fund të ti pas fjales tha dhe ndërmjecoj thot profetin tim që të kthejet, që të më kthejet shikimi, a i shtoj thot. Kjo shtesa është, kur do që të kesh ndo një nevoj dhe pro kësisoj. Më thonë, kjo shtes është shtes shadhe, është e çrregullt apo është i dopt dhe nuk lejo të argumentohesh me këtë shtes. Për mbledhtas, thot Sheikh Albani, pasi që e tregon, dhe thot e tregon gjithë këtë zingjirin e këti transmitimi, nuk kemi nevoj tani ne t'i lexojmë këto, kush është interesuar më gjërsisht mund ta merë libri në gjuhën arabe dhe mund ta shikoj, dhe thot transmitimin e këti transmitimit të çrregullt e kësaj shtese, do thotë, dhe mund të ta kuptoj më mirë këtë gjë nga Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Vazhdon shehu dhe thotë, shtesa ardhur në hadith nuk është e sakt nga që është e çrregullt, mirë po edhe sikur të ishte e sakt, thotë shehu, prapë se prapë nuk do të përbën të thot argument për lejushmërinë të vesulit ma anë të qenis profetit a.s. nga që ka mundësi, thot që fjala, kuptimi fjalve të ti mund tjetë edhe kësisoj. Thot, të jetë eja përsëri tek profeti, sa është ende i gjallë, kërkon nga e që të lutët për ty. Do thot, kjo shtesa, edhe si kur të themi se është e i sakt, kur do që të kesh ndo një nevoj dhe pro kësisoj, me këtë shtes, mund të kuptojt kësisoj që eja përsëri tek profeti a.s. sa është ende gjallë, kërkon nga e që të lutët për ty, bëjtë e vesul banë të lutjes e ti, merë abdes falë në mes, e kështu me rallë si që është hadithi që shë kemi i transmituar në dersin e kaluar. Do të thotë, edhe si kur të ishte kjo hadith i sakt, kjo shtes e sakt në hadithin e të verbërit, prapë se prapë nuk ka argument pro tyre, por se argumenti është pro nesh. Shtesa e dytë është ngjarja njeriut me Uthman ibn Affanin dhe të vesulit ti me profetin a.s. deri si a përmbushit të kërkesën. Transmetohet se një njeri vinte shpesh të Uthmani ibn Affani radiallahu anhu për një kërkes të ti. Mirë po, Uthmani thot nuk i kushton të vëmenje. Do më thonë po flasim për këtë shtesën të cilët sufijunët argumentohen. Dhe nuk jam bushte thot kërkesën. Një dit e takoj Uthmani ibn Hanifin dhe ju ankua për këtë. Uthmani i tha, shkothët të gjëvendi ku merët abdest, merë abdestot, pas taj shkon gjami dhe fali dyre kate. Pas taj thuaj, o Allah, unë kërkoj prej teje dhe kthejem të ti në përmjet profetit ton Muhammedit s.a.s. profetit mëshirës, o Muhammed, unë i kthejem zotit tënë të madhërishëm në përmjet teje në mënyrë që ajt ma përmbush të kërkesen dhe duhet të përmendesh atë kërkesen që e ke që do të lutësh Allah s.a.s. Pas taj thot e atë kun në mënyrë që të shkojmë së bashku. Njeri u largua dhe veproja ashtu si që tha. Pastaj erdi të dira Uthmani ibn Affanit, radiallahu anhu, në atë moment erdi dirëtari e kapi për dore edhe futit aj.
Uthmani e uli mbi qilimin ku ishte edhe veti tha, për çfarë ke nevoj, a ja përmendi kërkesën. Dhe Uthmani ja plocoj, Uthmani radiallahu, ja plocoj atë pasta i tha, nuk mujtu, kujtua kërkesa jote deri në atë qast, po ashtu i tha, për çfarë do që ke nevoj e ja tek ne. Njeri u doli prej ty, prej aty, do thot prej ti dhe rrugës u takua me Uthmani ibn Hanifin. E i tha, Allahu ta shpërbleft me të mira. Ajo Uthmani nuk e merte parasysh kërkesën time dhe nuk më kushton të vëmendje deri sa ti fole për mua. Uthmani ibn Hanifi i tha, pashallon, unë nuk i kam folur. Mirë po ishte, isha i pranishëm kur të dërguarit sa osemi, erdi një njeri i verbër dhe ju ankua për verbrin e vetë dhe kështu hadithin që shë kemi transmituar ma herët hadithin e të verbërit. Po ashtu Sheikh Albani rreth këti transmitimi, rreth kësaj shtese e ka bërë dhe të diku dy faqe, apo ka, e ka dy tri faqe e ka qartësuar këtë gjë që hadithi kjo shtesë është e dopt deri në takimin e radhës me dyshimin e tretë, hadithe të dopta rreth të vesulit, do t'i trajtojmë cilat hadithe dhe thot janë argumentuar sufijunët për ta ligjësuar të vesulin e tyre të shpikur. Subhaneke Allahume wa bihamdik, eshhedu an la ilaha illa ent, estagfiruke wa etubu ileyk, Allahu ju shpërbleft.